Social Top 5, një rubrike emisionit Live from Tirana, që sjell vëmendjen të personazhet e famshëm, qofshin ata shqiptar apo të huaj. Teksa të gjithë jemi gjithë sy e vesh se çfarë postojnë yjet në rrjetet sociale, kjo ndikon dhe te numri i tyre i ndjekësve në Instagram, por cilët janë ish banorët e shtëpisë së BBV që kanë spikatur në Instagram këtë javë? Me disa ndryshime të vogla nga java e kaluar, këta janë personat që kanë fituar më shumë ndjekës gjatë kësaj jave e duket se dinamikat e ndodhura jashtë shtëpisë kanë pasqyruar në rrjetet sociale pëlqimet apo mospëlqimet e ndjekësve. Nga ajo çfarë vihet re, është fakti se Luizi, me gjithë mbështetjen e madhe që ka, ka nisur të humbë ndjekës, shkak për këtë janë bërë pikërisht sherrët e shpeshta që ai bën kryesisht me ish banorët, Luiz Eli, një nga protagonistët e. Në kuadër të dashurisë që po xhirohet aktualisht në Korç, është në vend të fundit këtë javë, duke qenë se ka humbur 5000 ndjekës. Prej javësh, Luizi vetëm ka humbur ndjekës në Instagram-in e tij. Madje, ka edhe nga ata që shprehen se në fakt Luizi ka bler ndjekës, ndaj edhe po i largohen kaq shpejt nga faqa e tij, në vend të nëntë renditet e fi dhedhës me minus 2000 ndjekës më pak nga java e kaluar, duke shkuar kështu në 583000 ndjekës. Efi vazhdon të humbas ndjekës. E duke qenë se edhe vet Efi e ka kuptuar këtë fakt, ka nisur të jetë edhe më aktive në rrjetet sociale. Ish finalistja e Big Brother, gjatë një ask me ndjekësit e saj, ka premtuar se do të rikthehet në ekran. Por më shumë se sa një projekt i ri, duket një hap për të mbajtur disi të angazhuar ndjekësit e saj dhe lajmet që menjëherë qarkulluan në media të ndryshme. Kris Dragoti rezulton me një rezultat minus 1000 ndjekës nga java e kaluar. Kristi ka treguar se shumë shpejt do të nxjerrë në treg firmën e tij të parfumeve. Ndonë se këtë javë ai është munduar të ishte më aktiv në rrjetet sociale, duket se nuk ka funksionuar. Ndjekësit nuk janë edhe shumë entuziast të profili i tij, ndaj edhe humbjet në llogarinë e Kristit, sa vinë shtohen Elvis Pupa, pasi ka ruajtur vendin e parë për të tretën javë radhazi. Këtë herë kalon në vend të 7 dhe ka humbur 1000 ndjekës në Instagram. Për javë me radhë, aktori i humorit ishte shumë aktiv në Instagram, ku edhe shkaktoi shumë bujë me historitë gazmore që rrëfente. Por tashmë që është koha për pak pushim, edhe ndjekësit e kanë braktisur. Pas shumë javësh rritje, më në fund edhe Elvisi ka nisur të humbë ndjekës, madje me ritme të shpejta, në vend të 6 renditet Jori Deli. Ajo është një nga konkurentet e Kepit të Tundimeve që transmetohet në televizion. Këtë javë ajo ka humbur 1000 ndjekës. Të shumët janë ata që e ndjekin Jorin për sensualitetin e saj. E ndonë se modelja her pas here ka publikuar edhe foto sensuale, prapë për ndjekësit, llogaria e saj nuk është edhe shumë interesante, ndaj edhe kanë nisur largimet nga kjo faqe. Prezantuesja e emisionit Kepi i Tundimeve, Kiara Tito, ka pasur një rritje këtë javë, duke i ushtuar vetëm 1000 ndjekës të rinj. Kiara dhe Luizi vijojnë të jenë ndër dyshet më të ndjekura e të pëlqyera në vendin tonë. Por duket se shifrat nuk flasin gjithmonë në avantazh të tyre. Pas shumë javës luhatje në Instagram njën e saj, edhe Kiara ka nisur të ketë një rritje, duhet thënë të lehtë, edhe Casey Medini nga ana tjetër ka fituar 1000 ndjekës. Së fundmi është përfolur për një lidhje romantike me saj dhe Diego. Herë pas here, kanë qarkulluar foto paparaz të kësaj dysheje, duke na bërë të besojmë se marrëdhënia mes tyre vetëm po rritet. Me gjasa ndjekësit janë të gjithë kurios për të parë se çfarë dy protagonistët e kësaj historie publikojnë në rrjetet e tyre sociale, ndaj edhe vëmendja ndaj Casey-t është rritur në Instagram, Olta Gixhari, e cila është duke xhiruar filmin. Në kuadër të dashurisë së bashku me Luiz Eilin, ka fituar këtë javë 1000 ndjekës duke shkuar kështu në 423 ndjekës, nga vendi i parë javën e kaluar, moderatorja Dea Michelle Hoxha ka kaluar vendin e dytë, duke shtuar 3000 ndjekës të rinj në Instagram. Pas sherit me Luizin, ndjekësit e kanë mbështetur Dean, duke u rikthyer kështu te faqja e saj, si për t'i dhënë edhe një mbështetje virtuale. Në vend të parë pozicionohet Ronaldo Sharka. Këtë javë ai ka fituar 5000 ndjekës duke shkuar kështu në 148k. Për shumë javë me radh, Ronaldo vetëm humbiste ndjekës, por sheri me Luizin dhe Kiaren e riktheu edhe një herë në qendër të vëmendjes. Ndjekësit edhe në këtë rast e kanë mbështetur Ronaldon, ku më shumë kanë dënuar sulmin e Luizit ndaj tij. Megjithatë, shifrat flasin për një rritje të befasishme të tij, duke mbajtur kështu edhe vendin e parë në këtë klasifikim.